Përshëndetje, unë jam kushtrimi nga Kje Kompjuter. Në këtë video, do të shqyrtojmë pyetjen e shumë përfolur pse Windows XP do të ndalet dhe çka do të ndalet. Ka shumë që e kanë keq kuptuar këtë. Disa mendojnë se Windows XP do të ndalet së funksionuari, disa të tjerë se nuk do të punojnë me programet apo antiviruset. Ka edhe që mendojnë se nuk do të kenë më çështje në internet. E gjithë kjo nuk është e vërtetë. Rastësoj më vonë. Pse do të ndalet mbështetja për Windows XP? Me të vërtetë, Windows XP ka qenë një prej sistemeve më të popullarizuara dhe më të përdorura për të gjitha sistemeve, që nga 13 vite ende përdoret nga shumë njerëz anën banë botës. Por për shkak zhvillimit shumë të lartë të internetit, shtimit të mobilitetit dhe sistemit cloud, ky sistem nuk mund të përballojë më, sidomos siguria që është e vogël. Sipas një studimi të bërë nga Microsoft në tetor të vitit 2013, kompjuterët që përdorin Windows XP janë 6 herë më të rrezikuara nga viruset dhe programet e dëmshme sesa përdoruesit e Windows 8.1. Tash çka do të thotë fundi i mbështetjes së Windows XP dhe Office 2003? Gjithçka që do të thotë kjo është që ata që përdorin Windows XP nuk do të jenë më në gjendje të marrin përditësime të produktit të tyre, gjithsesi produkteve të tyre. Gjithashtu nuk do të keni mbështetje teknike, që do të thotë nuk keni mundësi të shkruani Windows apo të i shkruani në forum për Windows XP. Gjithashtu një problem që mund të hasni tani është që nëse blini produkte të reja, si kamera, printera apo skanera, atëherë do të keni problem në përdorimin e tyre në Windows XP. Si të qoftë, gjithçka që duhet të keni parasysh është nëse deri sot e kishit automatic updates të lëshuar, atëherë që nga data e fundit e mbështetjes nuk do t'ju nevojitet, pasi që nuk merrni përditësime me. Për ata që nuk e kanë Windows të regjistruar dhe përdorin seriale jo legjitime, nuk do të ndryshoj pash asgjë. Bile, nuk do të merrni më problemin e mirënjohur You are a victim of software counterfeiting, gjë që është një lajm i mirë. Nëse dëshironi më tej për të lexoni rreth kësaj teme, kemi dy faqe për ju, lidhjet e të cilëve mund t'i shikoni edhe në komentin e videos. Nëse keni më tej për pyetje, dëshironi të shtoni diçka apo thjesht dëshironi të thuani diçka rreth videos, lirisht lani një koment nën video. Shpërndajini këtë video me shokët e juaj të cilët përdorin Windows XP dhe bëjeni subscribe nëse nuk e keni bërë ende. Faleminderit për shikim, unë jam Kushtrimi nga Kej Kompjuter.